Kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio aktivistin mjedisor zotin Lavdosh Feruni. Përshëndetje, është kënaqësi që jeni me ne zoti Feruni. Është kënaqësi që jam këtu sot me rastin e ditës ndërkombëtare të biodiversitetit. Dhe për të marrë sigurisht më shumë informacione, për t'ju dhënë më shumë informacione, për t'i nxitur më shumë edhe qytetarët që po na ndjekin, për t'u sensibilizuar, le të themi në kuadër të kësaj dite. Dhe fillimisht për gjithë ju miq të dashur dhe për gjithë ata që na ndjekin, pra sigurisht ne e nisim bisedon me një pyetje, çfarë është biodiversiteti për ta ditur të gjithë? Ndoshta ka një lloj përkufizimi që mund t'na e thoni ju më mirë? Po, patjetër që ka një përkufizim në që rrjedh nga vetë konventa biodiversitetit, iniciuar që në vitin 1992, do të thënë gati 20 vjet më përpara, është shumë vlefshmëria e llojeve dhe specieve dhe ekosistemeve ku këto specie jetojnë. Do të thënë është thjesht si përkufizim dhe njerëzit mendojnë që përgjithsisht e kanë qartë se ç'është biodiversiteti, është larmia biologjike e specieve të ndryshme, detare, toksore, e kështu me radhën. Kjo është përkufizimi thjesht edhe i qartë i biodiversitetit. Për ta ilustruar, mund të themi që planeti jeton në sajtë të këti biodiversiteti. Pra, planeti nuk do kishte jetë në qofse nuk do ishte biodiversiteti. Pra, lidhja e biodiversitetit me jetën në tokë dhe mirëqenien e njerëzve në një farë mënyrë, absolutisht, është e lidhur me, pikërisht me këtë larmi biologjike, me biodiversitetin. Ose diversitetin biologjik, është e njëta terminologji që duhet përdorë. Në planet janë 1.7 milion specie të njohura, por shumë specie vazhdojnë të zbulohen në ekspedita të ndryshme, sidomos detare në thellësit e oqeaneve, po edhe në tokë padyshim. Llogaritën rreth 1.7 milion specie deri tani, por parashikimi është që mund të jenë 5 milion, disa guxojnë dhe thonë edhe 100 milion specie të ndryshme. Pra, rritet, le themi numri dhe çdo herë siç e thatë edhe ju. Ato jetojnë aty, po në sajt eksplorimit zbulojnë gjithmonë më tepër. Kjo është fakti. Nga ana tjetër edhe zhduken specie. Edhe kjo është çështja më e rëndësishme që diskutohet, është që ka një studim që thonë rreth 1/3 e specieve rrezikohet të zhduken në planet. Për hirtë së vërtetës, në historinë e planetit, gjithmonë ka pasur specie që janë zhdukur. Është në një farë mënyrë proces natyror, zhdukja e disa specieve. Po kjo ndodhë në një kohë, në shtyrje kohore prej qindra, mira dhe miliona vjetësh. Çështja që diskutohet sot dhe shumë delikate, është çështja e ndërhyrjes antropogjene, dhe më thënë njeriu vetë ka ndërhyrë në këtë proces të ekuilibrit biologjik duke krijuar shkatrim të biodiversitetit. Dhe kjo nuk ndodh në qindra e mijëra vjet, kjo po ndodh në një periudhë, themi 2-300 vjet, sidomos me zhvillimet e fuqishme industriale, me rritjen e popullsisë, dhe me agresivitetin që shpreh njeriu herë mbas here në këto dekada të zhvillimit. Dhe ky është problemi i madh. Pra, ndryrja e njeriu është shumë e rrezikshme se bëhet në kohë të shkurtër dhe është i prish ekuilibrat, është çfarose në kuptimin nëse natyra bën një proces selektimi në një kohë të gjatë, njeriu mundet që për 10 vjet tash duke një kafsh nëpërmjet gjuetisë të bie fjala. Në këtë kontekst çështja është vërtet shumë delikate dhe trajtohet në nivele globale, në Kombet e Bashkuara, është konventa përkatëse e biodiversitetit, ku edhe Shqipëria është palë. Që nga vitin e 1994. Po, nëse flasim për biodiversitetin, për problemet e tij, sigurisht këto janë gjërësisht, janë probleme në shumë vende kudo në botë. Ne na intereson sigurisht situata më shumë në Shqipëri dhe problemet më kryesore që hasen tek biodiversiteti në Shqipëri. Shqipëria realisht është klasifikohet si një vend i pasur me biodiversitet. Edhe madje në shumë statistika botërore që bëhen, është një nga vendet rreshtohet në 20-30 vende parë në botë nga pikpamja e performancës mjedisore, ku vlerën më të madhe e kanë pikërisht burimet natyrore në këtë linjë, po edhe biodiversiteti. Pra, është një vend me biodiversitet goxha të pasur, për arsye se është në një territor, në një hapësirë relativisht vogël, ka një pasuri të madhe klimatike, gjeofizike, influence e klimës mesdhetare, klimës kontinentale, relievi
nga këneta deri në lartësit e maleve mbi 2000 metra, kështu që për shkak të pozicionit gjeografik dhe të klimës, Shqipëria është shumë e pasur me biodiversitet. Janë rreth 3200 specie të njohura në Shqipëri, por mundet edhe të jenë më shumë, gjitha e njëjtë fenomen që ndodhe, në botë edhe këtu, mendohet që mund të ketë edhe specie tjera të pazbuluara akoma, sidomos në hapësirën marine, detare. Dhe janë, mund të konsiderohet goxha vlerë e madhe kjo. Për shembull, mund të them që Polonia, që ka një sipërfaqe 10 herë më të madhe se territori i Shqipërisë, është gjithsesi ka 2800 specie. Shqipëria ka 3200. Nga ana tjetër, janë rreth 350 lloje të ndryshme peshqish në bregdetin shqiptar, nga të cilat rreth 249 në bregdet, e pjesa tjetër është në hapësirën ujore të ujrave të ëmbla. Është mjaft e pasur si biodiversitet. Por, për arsye të ndryshme të themi menaxhimit politik, ekonomik, kulturor, nuk e di në kompleksitetin e vetë, ka edhe dëme shumë të mëdha të biodiversitetin në Shqipëri. Ka specie të zhdukura, ka specie që janë në rrezik, edhe janë klasifikuar tashmë në listën e specieve të rrezikshme. Një gjë tjetër shumë interesante që Shqipëria ka dhe bime endemike që janë vetëm në Shqipëri, dhe janë rreth 27 lloje të tilla, bashkë me rreth 159 lloje të bimeve endemike që janë vetëm në Shqipëri. Dhe kjo është pasuri shumë e madhe globale, me jeni me interes global. Po, nëse referohemi tek biodiversiteti në tërësi, mund ta konsiderojmë atë si një problem global, zoti Feruni gjithmonë më tepër zhvillimet, evoluimi i shoqërisë, ndërtimet e shumta her pas here. Pra, ka sill një ndryshime vit pas viti dhe më gjerë se kaq sigurisht. A mund themi neve se është një problem global sot biodiversiteti që duhet më sa kërkon më shumë vëmendje? Absolutisht është problem global. Imagjinoni për shembull sikur pritën pyet e Amazonës, se qëfar ndryshime drastike do të ndodhë në jetën e planetit. Pra, Amazona nuk është problem i Brazilit vetëm, është problem global, absolutisht po, dhe ka lëvizje globale, ka institucionin ndërkombëtare që angazhohen me këtë çështje, dhe e një të gjë është për çdo shtet, ka veçoritë veta, çdo hapsirë, madje jo vetëm në nivel shtetëror, po edhe në nivel familjar do të thoshe unë. Më lejon të them që edhe një familje për ta nisur nga elementë më të vogël. Eksaktësia më e vogël, nuk lehu si më i vogël që është familja, sidom flasim në zonat rurale, se në qytet tani në ata apartamente aty s'ke biodiversitet, është zero biodiversiteti. Me përjashtim ndonjë themi i pasionuar shumë që mund të mbjellin në lule të veçantë, por kjo janë raste kështu sporadike. Në fshat, në hapësirën rurale, çdo familje duhet kujdeset që një bimë të veçantë që ka aty ta ruaj. Dhe kjo ka një vlerë të jashtëzakonshme, jo vetëm nga pikpamja e biodiversitetit si koncept, si përkufizim, si vizion global, po edhe në termat praktike. Që t'i shërbej dhe asaj vetë. Eksaktësisht kështu. Dhe kjo lidhet shpesh pasaj dhe me politikat, që ndërton një shtet i caktuar. Edhe në funksion të ekonomisë të mirëqenies, të brezave të sotëm dhe të brezave që do vinë. Për shembull, do të ishte, kemi parë tani këto ditë që del domate zëmërkau në tregë. Është një domate shumë e preferuar, po do të ishte fatkeqësi që edhe dëm, do të thosha, në një farë mënyre, për fshatar që e prodhojnë, atë në qoftë se kjo do ishte zhdukur si domate, po ajo sot është prezente, pra veç domateve klasike të bukura të kuqe që janë për supermarkete, janë edhe ato domatet zëmërkau që janë edhe me një deformim, një gjë që janë pjesë, është një nga kultivarët autokton të vendit, janë rreth 30 të tillë, që duhet ruajtur dhe kjo ka një vlerë shumë të madhe nga pikpamja e biodiversitetit dhe nga pikpamja ekonomike gjithashtu, për arsye se konsumatori ndjen më mirë duke preferuar atë, fermeri ndjen më mirë duke marrë ardhurë më të mira nga ky lloj i biodiversitetit prezent dhe i ruajtur fatmirësisht. Kështu që po nga ana tjetër edhe brezat që do vinë nuk mund të privohen nga një ndjesie e tillë, nga një përfitim i tillë,
që mund ta quash profitim ekonomik, mund ta quash profitim shëndetësor, mund ta quash profitim dekorativ të imazhit të kënaqësisë pamjes e kështu me radhë, nga më të ndryshmet. Është shumë komplekse marrëdhënia e njerëzit me natyrën. Dhe ose marrim prap një rast tjetër, shumë shpejt në treg, sidomos në tregun e fshatarëve. Dhe unë në një emision tjetër diku i kam shuar fort sa idesi, nuk duhet t'i pengojmë fermerët të dalin qoftë edhe me sasira të vogla në treg. Dhe të përpiqemi me forcë t'i shmangim nga ky komunikime konsumatorët fermerët dhe t'i kanalizojnë në supermarket ku do të ketë një standard një domate me të njëjtën madhësi sigur e ka prodhuar fabrika e kështu me radhë. Për arsye se kjo e mban gjatë biodiversitetin. Ai do të kujdeset ajo që tham fillim. Do të kujdeset që të arrisim më mirë atë bimtar ruaj, të ruaj farën, ta trashëgoj, ta shpërndaj kefqinjet e kështu me radhë. Dhe kjo i jep një gjallëri biodiversitetit. Thash, tani nga fundi i qershorit ose ndoshta edhe pak më pranë do filloj të dali thiku në treg. Secili ka vënë se sa larmit të madhe ka në produkt lloj-lloj fiqë të bardhë, të zi, të vegjël, të mdhej, të plasaritur, të paplasaritur, të murëm. Gjithë ky është një pasuri e jashtëzakonshme. Në qoftë se ti përpiqesh me forcë ta edhe ka ndodhur kjo me kooperativizimin që u bë në vitet 60 edhe kështu në vijim, u pren shumë, u dëmtua shumë biodiversiteti nga larmia, nga në llojet e ndryshme të llojet e ndryshme durfrutor apo pemëve të tjera të bashkëve kështu në radhë. Se cili mund, edhe këtu në Tiranë, mund të kujtojnë në përbaqë Tiranës i dhe vjetër se kam pasur një loj fikut veçan, një dard, një urm, ku dihun se qfar nga loj pasurie që ka vlerë të jashtëzakonshme. Në nivel më të vogël dhe në nivel global, ajo që thamë. Kjo lidhë pasaj me intereset që ka edhe në kuadrë të ndryshime klimatike, që edhe kjo është një problem shumë i rëndësishëm. Biodiversiteti është një nga elementet bazë që do të bëjë që edhe me ngrohen globale, me ndryshimet klimatike, të ketë mundësi që edhe do të ketë dëme, nga kjo që parashikohen shkenca që do të ketë dëme, një pjesë e madhe tyre do të jenë vitale, do i rezistojnë këtyre ndryshimeve klimatike dhe do të jenë pjesë e vazhdimësisë biodiversitetit global. Po, edhe ajo që intereson më së shumti të gjithëve, le themi arsye kryesore pse shkatërrohet biodiversiteti është se secili synon le themi të veprojë mbi mjedisin për ndërtime për arsye të ndryshme, për një zhvillim ekonomik, pse jo? Por nga ana tjetër e dim që zhvillimi ekonomik mund të arrihet edhe duke i ruajtur pasuritë natyrore, pasuritë biologjike, gjithë ato që ofron mjedisi në tërësi. Në Shqipëri sa ruhen në fakt këto pasuri? Dhe shfrytëzohen pozitivisht në këtë pjesë për zhvillim. Eksakt. Mendoj që kjo është pika më delikate, jo vetëm në Shqipëri, kudo. Harmonizimi i zhvillimit me mbrojtjen e mjedisit, në këtë rast biodiversitetit. Është sfida më e madhe e njerëzimit. Kjo është kuptuar nga shkenca, është kuptuar nga shoqëria njerëzore në përgjithësi, por akoma ka probleme të mëdha në aspektin e zbatimit të kësaj njohje. Për hir të së vërtetës ka një sër konventash që përpiqen ta menaxhojnë këtë raport të zhvillimit, të ndryshjes antropogjene të njerëzit në ekonomi me mjedisin. Ka shumë konventa dhe Shqipëria për fat është palë në gjitha këto konventat. Një konvent shumë e rëndësishme është dhe ajo që thamë pak për parë që çdo familje duhet të interesohet për biodiversitetin e vetë në njësin ku ajo operon, ka rëndësit i jashtëzakonshme dhe kjo është reflektuar në konventa ndërkombëtare, si që është tashmë e njohur në Shqipëri konventa e Ahrusit, ku në vendimarrje të rëndësishme ekonomike duhet marrë pjesë edhe publiku. Publiku, do më thënë njerëzit, në ato territor ku mendohet zhvillohet aktiviteti, po edhe me gjërë. Se ata din gjëra, ai fshatari atin majtë malit, din gjëra që nuk e di fare ai shkencëtari që mund të vijë nga banka botërore që të bëjë vlerësimin në mjedis e kështu me radhë. Kështu që kjo pjesëmarrje e publikut, e njerëzve, e komuniteteve, është jashtëzakonisht e rëndësishme. Ka filluar të flitet për këtë në Shqipëri, po akoma shumë pak zbatohet, ose edhe kur zbatohet, ka atë dimensionin formal, ku mblidhen në për disa tavolina, disa
kryesisht pjesë administratës, bëhet një mbledhje, e kalon e informalitet, që akoma nuk ka hyrë në atë thellësinë e vetë, ora që duhet pyetur nga njerëz që jetojnë aty, se ata dinë diçka, dhe ne mund të bëjmë një dëm të pariparushëm. Pra mund të zhdukim një specie me këtë ndërhyrjen tonë, që zhduket përgjithmonë. Mm-hmm. Dhe ajo specie në zinxhirin biologjik mund të afektojë dhe gjithë ekosistemin, ha? Se mm-hmm. tham që biodiversiteti nuk është vetëm specie, por është edhe ambienti ku ato jetojnë dhe afekton gjithë ekosistemin, ha? Në qoftë se ti dëmton një specie me atë insekt, me atë shpend që ti vret, ai ushqehet me disa insekte caktuar, ato insektet mund të krijojnë një shumicë popullsie që të afektojë një bimësi caktuar, ajo bimësi afekton kafshët në cilët kullosin ajo bimësi, mm-hmm. pra i zinxhiri cili afektohet dhe dëmtohet. Prandaj ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Nga ana tjetër, mleonit, meqense domethënë 2012-a është fokusi dita, biodiversiteti marin apo jo? Është eksakt, është biodiversiteti detar, kështu që në këtë kontekst mund të themi edhe diçka më tepër për këtë. Ne kemi një 400 ca kilometra bregdet në Shqipëri, dhe kjo është një pasurje jashtëzakonshme që afekton edhe klimën edhe gjithë të themi bukuritë që ka ky vend, edhe nga ana e peizazhit, se ajo është vlerë. Sigurisht, edhe ndikon. E peizazhi, kënaqësia vizive është vlerë padyshim. Ka një problem të madh, për shembull, që duhet marr seriozisht në konsiderat, lidhur edhe me biodiversitetin, se duhet kemi parasysh edhe këtë gjë që ajo që quhet shelf kontinental në një pjesë ku është edhe më aktive edhe ekonomia, peshkimi, flora, mm-hmm. e gjithë themi elemente të tjerë që janë në dobi të ekonomisë, janë në këtë vijë bregdetare, dhe themi deri 8 kilometra në brendësi, edhe popullësia është në pjesë më të madhe që vendosur pranë bregdetit. Dhe kjo merr një rëndësi të jashtëzakonshme, pra edhe nga ana ekonomike. Dhe kemi një problem të madh tu në Shqipëri, ne që nuk po arrim të harmonizojmë këto të dyja, pasurinë e biodiversitetit bregdetar të ekosistemeve. Kemi parasysh edhe që nga lagunat, që janë një rezervat i jashtëzakonshëm i biodiversitetit edhe i akomodimit pra ekosistem tepër interesant në mesdhe, ku vijnë dhe migrojnë edhe shpend të ndryshëm me kështu me radhë, pra që, ajo që thamë në fillim që ka dhe interes global. Sigurisht, nuk mund ta përjashtojmë këtë pjesë. Na ndodhi këtë vit që u bë një gjuetje e keqe e këtyre, masive, agresive dhe u dëmtua shumë. Për arsyet e migrimit të madh që pati nga ftofja e madhe që pati në zonat tjera kontinentale të Europës dhe migrimi që shumë i madh radhë dhe agresiviteti që i tillë që pati dëme në këtë në këtë lloj pasurie. Dhe ndodh kjo gjë se po rikthehemi ke mm-hmm. ke kalojnë ideja që është më ideja jemi tek te biodiversiteti marin. Eksakt. Ka plani zhvillimi, ka plani zhvillimi të bregdetit për ndërtim portesh të mëdha, mm-hmm. port kontenerësh, port çimentoje, port karburantesh, një port, dy porte, më shumë. Ngritja e industrive pranë bregdetit, ndërtimi i teceve në Vlorë, në Porto Romano, tece në lagunat e Mergjarit, domethënë pranë Shëngjinit në zonën Kunebain, zonën kënetore që është edhe ekosisteme, janë zona të mbrojtura gjithashtu. Pra ka një synim zhvillimi ekonomik, nga ana tjetër pothuajse nuk ka fare vëmendje se çfarë ndodh me biodiversitetin si rrëlloje këtyre industrive. Dhe pasaj, në sajtë këti biodiversiteti dhe këti ekosistemi, që ndodhë në sektorët e tjerë të ekonomisë, që ndodhë në atë sektorën e turizmit, që gjithmonë më tepër për promovohet edhe me të vërtet këshu është, që është një sektor shumë i rëndësishëm ekonomisë shqiptare. Dhe kjo në mungon. Pririmi nga vendimarje, do thoshja të pamenduara, më rasti më i mirë, se mund të ketë edhe raste të vendimareve klienteliste për interesat mushte, duke ignoruar gjithë të faktor kaq të rëndësishëm, jo vetëm për ekonominë në kohën që ne jetojmë, mm-hmm. por edhe për brezat e arshëm. Se ndërtimi një teci, të themi, apo rafinerive, apo porteve, në gjirën më të pasur të Vlorës, do të ishte një shkatrim për gjithë biodiversitetin, aty për shumë dihet që është goxha e zhvilluar
një nga specjet që klasifikohet e rrezikuar si është Posidonia, quhet një divath në New York i mrekullueshëm, që akomodon është ekosistem ku akomodon dhe lloje të ndryshme peshqish. Në qoftë se shkatrohet kjo, pra shkatrohet shtëpia e këtyre banorëve të nënujt, është një katastrofë. Ajo do të krijoj një themi vetëm nga ana ekonomike, më pak rezerva për peshkim. Po, nga ana tjetër, do të mund të ketë specie tjera agresive që mund të penetrojnë atë ekosistem, si rrëdhojë shmangjes e disa të tjerave. Pra, ndodh një shkatrim i atij zinxhirit biologjik që tha. Por, edhe padyshim, shkatrim të vlerave turistike, se në qoftë se një njeri shkon dhe preferon një peshk të freskët të zonës dhe nuk e ka më, domethënë edhe vlera turistike bie. Po nga ana tjetër, edhe me influencën e organizatave ndërkombëtare të Kombeve të Bashkuara, zona marine Kalaburun Sazan është zonë marine e mbrojtur. Pra, që nuk duhet prekur, nuk duhet atakuar, po në qoftë se vërtet i aty nuk do ndërtosh diçka, ke ajo zonë marine, ke ajo hapësirë detare që është e mbrojtur, nuk do ndërtosh gjë. Po në qoftë se ti ndërton 2 kilometra më tutje një superport që është një ide tani, ky mund të influencojë dhe pastaj të janë zona të mbrojtura ndërhyet, le të themi në një farë mënyrë dhe ato dëmtohen, preken, këtë po thoni. Preken nga aktiviteti që zhvillohet pranë tyre. Pranë tyre. Pra, ajo mund të jetë një zonë e mbrojtur, po ajo nuk është një hermetikisht e mbrojtur. Aty ka influenca, rryma detare, mund të një derdhje nafte që mund ndodhi aty, për shkakun ta shkatërrojë përfundimisht atë dhe s'ka më kuptim se zonë e mbrojtur, nëse shkatërrohet livadhi i Posidonive dhe gjithë ekosistemi korale që janë prezente në sidomos zonën Sazanit dhe disa zona afër Sazanit. Ndërkohë kur aty kalojnë anijet e naftës pa mbarim, super anijet, themi, se bëhet fjala për një port gjigant shumë të madh, se portet vogla mund menaxhohen, mund kontrollohen, mund monitorohen shumë më lehtë. Pra, këtë solla si shembull për të kuptuar që e njëjta gjë në gjithë bregdetin shqiptar, duhet marrë konsiderat në funksion të biodiversitetit. Nuk mundet e ecet më, si që sheshur, ku edhe një uria ishte më pakët 100 vjetë më përpara, që në qofë se një shtetë bendose ndërton të një port, nuk diskutoj më se qa efekti do të kishte këj port në biodiversitetin. Ishte kohë tjetër, një uria njerëzori ishte më e pakët, kurse sot studimet dhe bon, një uria shkencore sigurisht. Ka një progres të jashtëzakonshëm dhe një vetë më mirë bota nga njerëzit sot. Po, me qënë se ju u fokusua tek biodiversiteti marin, duke qënë se është përzgjedhur për të qënë në fokus në vitin 2012 dhe preket pak turizmin. Për të zgjeruar, le themi, këtë koncept, ne dim që turizmi përveç përfitimeve nga në tjetër ka edhe shumë problematika. Një ndërto është që lidhet pra me biodiversitetin dhe cilat janë problemet kryesore që mund sjell turizmi edhe për të patu parasysh këtë për të sensibilizuar, le themi, më tepër qytetarët, duke qënë se jemi në sezonin turistik. Po, si që thamë, turizmi është një nga sektorët ekonomik të jetës edhe në vëndin tonë. Shumë i rëndësishëm, vëndin tonë. Absolutisht, po. Do të thoshe që turizmi në vetë vete nuk është se e dëmton mjedisin. Në krahasuar të pak me sektorët e tjerës, edhe turizmi i menaxhuar keq, me ndërtime masive, me një pa kujdesi të theksuar në shpërndarjen e mbetjeve në territor, me përdorim intensiv kimikatesh në hotele të cilat mund të derdhen në det, sidomos derdhjet në det në Shqipëri që është problemi madh, vazhdojnë edhe të qyteteve bregdetare. Turizmi afekton, pra syze shtohet më tepër koncentrimi i këtyre ndotjeve që kalojnë det. Këto ndotje që kalojnë në det, domethënë padyshim vjen shkatërrim, nuk ka biodiversitet në një zonë ku densia është e jashtëzakonshme dhe gjithë mbetjet e të themi ujrave të nxeza, po qoftë edhe ujrave të bardha që përmbajnë në shkallë të lartë toksiciteti. Po, që është i dëmshëm. Cilë lloje detergjentëve të ndryshëm në kështu me radhë, kalojnë në bregdet, shkarkohen në det, nuk bëhet fjalë për biodiversitet, çdo gjë e shkatruar, nuk ka gjë gjallësa fare.
Dhe, si që e përmëndëm në fillim, pikrish, kjo distanca që është më, më të themi, një distancë shelf kontinental që quhet, pjesa është, ki ka rezervat më të madhe për peshkimin dhe gjithë përdorimin e këtyre ekosisteme për të mirat e njeriut. Dhe kjo është afektohet më tepër, pikrish në këtë gjë. Por, nga anë tjetër, në turizmin shumë e lidhur dhe pamja vizive, në qofse ti shkon në një det kur shef vetëm nga ngjyra e kaltre, blu, dhe shef ngjyrën gri, apo ngjyrën kafe, të ndotje, se këshu më radhë, më thënë, absolutisht që nuk është e preferuar, ose qofse shkon në një det dhe fëmija nuk shef njerë një peshk aty, po shef vetëm ujnë, është vlerë e humbur. Absolutisht që duhet marrë në konsiderat kjo lidhje e fort që ka turizmi. Ta shfrytëzojmë atë potencial që kemi pozitivisht. Potencialin e zakonshëm, nëse do bëhet një udhtim turistik dhe nuk ka asgjë për të parë, nuk ka bim, nuk ka peshë, nuk ka delfine. Fatmirësisht, siç e tham, është goxha i pasur për këtë rajon me faunën që ka. Kjo do të ishte një humbje e madhe edhe për turizmin. Pra, janë të dy anët, biodiversiteti afekton pozitivisht turizmin dhe mundet tjetë e kundërta gjithashtu. Pra, në qofë se ky biodiversitet është i dëmtuar, e dëmton shumë sektorin turizmit. Ose të marim rasën konkret, vjet ishte, ka ndodhë dhe erë tjera, një derdhje nafte që ndodhi në gjirin e Vlorës, unë e njofë qikë më mirë këtë, edhe prandaj i referohem më shpesh, bëri që të largohen me njerë turistët. Pa, është humbje edhe ekonomike, është edhe të themi në aspektin e imazhit që ka vendi e kështu me radhë. Pra, ne deri tani njihemi edhe në pikpamjen turistike si një vend i zbuluar rishtas me pasuri të jashtëzakonshme etj. Kjo është mundsi. Sfida jonë është si ruajmë këto, si ruajmë këtë gjë. Dhe një nga elementët kryesor të ruajtjes është pikërisht ruajtja e biodiversitetit. Se bregdeti është ai që është. Do të thënë, njeriu me ndryrjet e veta mund ta ruaj ose mund ta shkatërroj pikërisht biodiversitetin dhe kjo ajo që tham mund të mos jetë shumë e dukshme dhe ky është problemi i madh, domethënë në çështjen e biodiversitetit se nuk bëhet me një me një goditje të vetme shkatërimi biodiversitetit, ai ka një proces gradual që nuk vjen tërë në fillim. Ti fillon e ndot e shkatron ajo, fillon eliminohet dhe zhdukja konstatohet në një kohë më të largët, mbas 10 vjetëve, mbas 20 vjetëve. Dhe pasaj nuk mund ta rikuperosh më. Ky është problemi. Pra nëse ti e zhduk një specie, nuk jem gjendje ta riaktivizosh. Ky është thjesht edhe problemi më i madh për dëmin i cili është i pariparueshëm në këtë rast. Mos apo të shkojmë në aspektin e faunës liçeneve për shembull, që edhe është diskutuar shumë, pa është pjesë shumë e rëndësishme. Është specie endemike e Korani. Është një nga e bashkë me belushkën, është një llojet në liqenë e orit, që po peshkohet në mënyrë agresive, pa kritere, pa kontrol, dhe mundet të ndodhi që nuk e di, s'mund të bëj parashikime të tilla, që mos ta kemi më Koranin, po kjo nuk mund tolerohet një gjë e tillë. Që të zhdukësh ti një specie që ka një vlerë të jashtëzakonshme. Njëriu duhet të ndërhy, ta menaxhoj, në mënyrë më të mirë të mundshme që brezat që vijnë të kenë të njëjtën pasuri që kemi ne sot. Pse jo të përmirësohen edhe më tepër jo të përmirësohen. Jo të dëmtohen. Eksaktësisht, ose mund të ndodhi, ti mund të futesh aty introduktosh në këtë ekosistem specie të tjera që quhen specie aliene. Që mund ta zhdukin ato, jo ti me peshkim, po ato specie po të tjera më agresive, që mund ta zhdukin ato duke nga zinxhiri i jetës, duke pra duke ngrën peshqit e ekosistemit këtyre. Ashtu si dihet që funksionon në fakt. Zakonisht janë specie më agresive të përshtatur në ekosisteme të tjera që mund të zhdukin këtë lloj specie, ha? Pra ka probleme të tilla, edhe aty për shembull kultivohen është ndaluar, po mund rreziku ekziston kultivimi një lloj trofte që është në goxha agresive nga ujrat e ëmbla që mund të afektojë Koranin, në liçenin e Pokradecit. Pra,
Edhe kjo është një çështje tjetër pasaj që ka të bëjë me biodiversitetin në raport me resurset gjenetike. Është një çështje që edhe kjo është diskutuar shumë. Po, po. Sigurisht mund ta lidhim, mund të bëjmë edhe e lidhje nëse vetë organizmat e modifikuara gjenetikisht si ndikojnë ato tek biodiversiteti, e cënojnë, e pasurojnë ato. Cila është lidhja midis tyre, nëse mund ta prekim edhe këtë? Po. Tani organizmat e modifikuar gjenetikisht të shkurtët të quajtur OMG jam pjesë e zhvillimit të shoqërisë njerëzore, e sukseseve të shkencës, të manipulimit të geneve, të kombinimeve të ndryshme. Por në qoftë se kjo ngelet brenda kuadrit të shkencës, brenda kuadrit të shëndetësisë, për probleme të ndryshme është e mirëpritur. Ndryshe, sot konstatimet dhe studimet janë që këto organizmat modifikuar gjenetikisht që vinë si rrëdhoje kombinimit të geneve të specieve të ndryshme, që janë jashtë linjës të evolucionit të biodiversitetit në miliona vjetë. Jashtë linjët normale. Dhe të marrësh një gen të peshku të afudësh ke domatja, për shumë, pa dyshim është një gjë që nuk ka ndodhë në njerë në nga një varietet domate nga një tjetra ose specie të afërta, po, nga një specie, nga një kafsh në një bim. Totalisht të ndryshme. Është një diçka që mund të cënoj jashtëzakonisht biodiversitetin e tërësinë e vet. Kjo e lidhur ngushtë edhe me efektin që ka në përfitim, në fitimet që i sjell kompanive që merren me këtë prodhim të këtyre organizmave, modifikuar gjenetikisht. Qofse ti merr një farë që një bime që krijon një rendiment më të lartë, kjo ka tendencë të zhduki atë që thamë fillim fare, ato farat e bime të veçanta që përdor një ekonomi e vogël fshatare për familjen e vet, për fshatin e vet e kështu me radhë. Dhe ti me një farë të re të injektuar gene të ndryshme, kombinime të ndryshme, arrin të prodhosh një lloj fare që krijon një rendiment, jep një rendiment shumë të madh dhe kjo mund të jetë mjaft agresive, e nxitur dhe ekonomikisht, edhe nga e subvencionuar, e mbështetur politikisht, mund të asgjësoj gjithë gamën e tjerë të specieve. Por a jemi ne të bindur që në evolucionin e madh të kohës ku këto specie kanë rezistuar mbietesës në shekuj të tërë, të arrim, pra janë rezistencë ndaj ndryshimeve të mëdha, mundet ne të garantojmë që në ndryshimet klimatike që janë fakt, realisht, këto specie që janë kaq masive dhe kaq të përhapura, të modifikuar gjenetikisht, do të rezistojnë ndryshimeve klimatike? Po në qofë se jo, çfarë do ndodhi me njerëzimin? Pra, po ta shikosh në këtë pamjen të evolucionit, është e papranueshme. Plus që ka edhe arsye të tjera që nuk dihet çfarë efekti ka në shëndetin e njerëzit, çfarë në raport me ekosistemet ku ato jetojnë, si afektojnë specie të ngjashme, e kështu me radhë dhe biodiversitetin e tërësi. Prandaj të paktën ato janë tepër të kufizuara me i leje tepër strikte, vetëm për konsum, pasi kalojnë filtra të tërë, mund të miratohen aplikimi e organizmeve modifikuar gjenetikisht në tërë. Në Shqipëri nuk ka akoma, kjo është një gjë pozitive, është një lajm i mirë, të kultivuara kanë ushqime, OMG sa të duash, po s'po merret njëri me këtë çështje, por në mbjellje në teren nuk ka informacion që mund të ketë OMG të kultivuar dhe kjo është një gjë e mirë për biodiversitetin në Shqipëri. Duke u mbetur të kjo që diskutuam, por dhe të gjitha problematikat le të themi që ushtrin në kuadër të kësaj bisede, cili është shqetësimi juaj më i madh zoti Ferruni si ambientalist për sa i përket ruajtjes së natyrës, të gjitha burimeve biodiversitetit të saj. Në këtë kuadër për sensibilizuar edhe qytetarët duke qenë se nesër është dita e njohur e biodiversitetit. Unë do të shikoja në dy aspekte. E para, çdo qytetarim do t'i thoshja rezistoni, ruajeni, sidomos fermerve, atyre që janë pranë. Gjithë hapësirën tuaj që keni. Që nuk jetojnë
kanë pran betonit, po janë në teren, pran bimve, pran kafshve, të bëjnë maksimumin të ruajnë çdo pasuri që kanë lënë prindit e tyre. Mos të zhdukin gjë, ta ruajnë me dashuri çdo pjesë, do të jetë një vlerë e jashtëzakonshme për të ardhmen. Për shembull, mund një rast fare të thjeshtë, Boronica është një bim që nuk është se ka pasur ndonjë në një njohje të madhe dhe në një efekt të madh në ekonomi, por sot është efekti i jashtëzakonshëm, çmimi i saj është shumë i madh në treg. Atë gjithë njerëz, sidomos në veri që e kultivojnë ato, gjenerojnë goxha të ardhur nga kjo. Po sikur ta kishim zhdukur këtë Boronicën, ta kishim prerë dhe të mbillnim ku diun se çfarë ndonjë më gjë aty në atë zonë, një lloj plepi që do na jepte një lëndë druri për industrinë kështu më radh. Ashtu si shtatë përbimet endemike më herët. Dhe e dyta, në këndvështrimin e politikëbërjes dhe vendimarrjes, duhet një kujdes i jashtëzakonshëm që të respektohet jeta. Pra, atje ku ka jetë, duhet ta respektosh këtë para se të hedhësh një gjë pa jetë, që është betonizimi, përdorimi fosileve, sidomos janë goxha me efekt negativ në të vërtetuara këto në ekosistemin ku ato vendosen. Edhe kështu kemi mbritur edhe në fund, zoti Feruni, kemi ezauruar minutat që kishim në dispozicion. Është vërtet kënaqësi të komunikosh me ju, të flasësh për natyrën dhe për ruajtjen e gjitha pasurive që ne i kemi dhe duhet t'i përmirësojmë, t'i ruajmë më së miri, për breza, si sa dhe ju. Ju falenderoj. Kënaqësi vërtet edhe për ne që komunikojmë me ju dhe nëpërmjet jush me publikun. Ju falenderoj.